Në fund 44-ës, dashtën me shfaros Dërnicën, shkijet. Sa njeri u pre, sa njeri u pre këtu në Skenderaj, sa masakrimi u bo haj me ditë. Mirë për sa më përlu, po konë në prish i luftës gjithë. Edhe u konë që në këshon në katun të la Krushevci, mas pasoniku u konë në Krushevci. Edhe konë njeri meqëm, shkon i kush i gjoni i vi gjithë me falë gjëmon, po la që ka këthet, me që të të lojnë, i thot Halim, thot po shu zërë në Zotit, me shka hajderim që për duhet me më nëmë me bullaf, që presha po bëhet. Vëllai thot, Miftulla, migja bëhet barak, për bombë themin, Ani shko kallëzoj edhe poshtë i zënë Zotit që lenë për parë. I briti bomba, ball, pse, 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 hajë, sa shko Halim, veç 10 ditës me zgjil për kanoku. E ka poshu edhe në para dyrëve që shtu. Tu bo llav dyert, bëm, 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 bëm. Dhe në e të kur dhe që është e bëpëllusha. Hinë në dhe ai, më kohë nga posë, që ka ja 77 vjetë. Ai kur hike në në musinjeri, ke hiqke pa tjerë që të ja punë, të për musiru më lajë, me shirë. Hinë, aj, hinë pak muhabet me të lojnë, Edhe nuk e la, tha me qitë hiqa Jetullahe. E, tha Jetullah, mra krejt e liqin e këm lypë me men, pejsha bohi, e gjej në shumë, kum pushon zemra, e të më qitë më tralove krejt. Pse? O, thot, të di për çka e o, thot, për çka e orë, thot, mi, mi formu një brigadë të mbrojtjes vene si komunizmë e ke. E, thasha, marë kush e merr at detyrë për veti, një veti dhe të unë e marrë. Qatë datë të formu, dy gjymu e konë brigada Shama Polluzhës. 8 Krushevc, 6 Marinë, kanë shkru, 18 Polac e Ren, kur u bo 4 ditë, janë bo 12 vetë. Popull të armatosur. Dhe për ne, ai rrëfen detaje të luftës së vitit 1944, të cilat i ka ende shumë të freskëta. Në gjashtë të atëherë konë dimi, në rëmajnë bura deri kështu. Në 6 javë ditë, Nëpër katuni, kështu për Krushevc e Rezallë e Ren. Mas jashtë gjavë dhe vizi, thot Serbia, hala nuk osht liru Jugosllavia. Me shku në Sanxhak me luftu, atë kishin Serbia qëllimin me shti brigadën Shama Polluzhës në në Serbia dhe për këtë lalë me jep. Deri në Podujevë. Podujevë, parësia i thanë ku po na çon o Shaban. A po dhe në ashti në Serbia, me na për Serbia, kadal, kadal, nuk e ngunë me hi.